ciò είναι ενώ τη τηλεφωνά. Είναι ούτε ποτέ σπίρτε. Πόφτε μάμι Νίκο, σπίρτε δεν είναι. Ora ka mbetur si dikur, prapa në kohë. Mungon pulsi dorës së Besnik Ajtinit për të dëgjuar tiktaket e saj. Dhe sot kanë kaluar 14 vjet dhe ai ende nuk është kthyer në shtëpi. Ato ditë u ngrit nga gjumi, çdo herë u la, u shpla. Dhe i thash bir, të shkosh të marrësh mall, të hapësh tavolinë, të shiste, merresh me tregti, punonte, ishte i zoti punës. U ngrit edhe orën më raft pika, sa e pati bler. E kishte harruar si për ditë. Kishte një javë, një muaj që thoshte do iki, do iki. Vajte ora 2-3, nuk po vinte djali. Duke se djali iku, as po vjen. E me të vërtet, pritëm atë natë, u gëdhi. Me të vërtet që ai nuk erdhi. Pas 2 muajsh të largimit të tij, ai dërgon një letër. Para se të shkruaj këtë letër, ju përshëndes nga larg, djali juaj Niku. Ju pus me mall të gjithve, mamin, babin, Tonin dhe Lencin, mami dhe babi. Për veten tim unë jam shumë mirë, këtu në një nga provincat e Brindisit. Të nesme nuk më dorua, kita marë telefon, na dhe në djali, nuk e di imagino, qave, thot, birë, ku je, mami jam mirë, tha, mosu për në mërë hak, thot, jam shumë mirë, tha, po, unë të shqita e mblodha, mandin, do rinja 2 vjetë, ma thakte, nuk do rinë më shumë, tha, por, po, 14 vjetë edhe imbirë. Angthi për djalin, nuk e lapë për asë një minutë të qetë nënën, troketi në shumë dyrë, dhe vitet që kalonin, vetë se shtonin thimbje në humbje së Besnikut. Kam iku në rajonin tonë policist, në Interpol, Tirana, kryqi kuq, ministri drejtësis, në ku janë të qita instancët e shtetit, nuk kam lënë asë një zyrë pa trokitur, edhe nuk më ka dhënë asë një përgjigje. Gjatë një interesimi në polici, nëna merr vesh një lajm që t'i rikthente shpresat rreth kërkimit të djalit. Nëna Besniku ta jeni, tha? Po. Ky ka ardhur në 2004, tha. Po ka ardhur vetë, tha. Apo ka dërguar njëri, tha. Rëndësi ka që kë pasaport ka dalë. Unë nuk e di në atë kohë, emocionova shumë, qava, tha shumë djali im që ka gjallë. Marrëdhënia e Besnikut me familjen ka qenë shumë e ngushtë. Teksa dëgjon prindrit të flasin për të, fillon të mendosh se çfarë ka penguar djalin 36 vjeçar të flasë me familjen. Besniku ishte djali madh i shtëpis, më kupton. Ai e dëgjonte fjalën e babait edhe të nënës, se ata ishin të vegjël, vëllezërit e tjerë ishin të vegjël. I dashur, me familjen, me vëllezërit e tij, pak i mbyllur në vetveta. 14 vite vetëm lot. Shpresa dhe kërkesa të panumërta për të kërkuar rreth fatit të djalit. Prindrit e ndjejnë veten të lodhur dhe të pafuqishëm, por asnjëherë nuk gërzohen derisa të dëgjojnë zërin e Besnikut. Mali më ka marrë u poftë nëna, Niku të lutem, qoftë më dëgjon mami. Qoj mami një telefonat, mami në ka marrë mali shumë të poftë nëna, babi. Babi vetëm një telefonat në bëj se kemi 14 vjetë, të lutem shumë. Besnik, të lutëm, një telefonat, nuk duam neve, s'kam nevoj as një ndimë. Dua të dëgjosh një zë. Ma! Urdhëro, pirë. Si, e mirë dhe shnet. Mirë të pëtë në Naniku, ti je të pëtë në na? Aha, jeni bo shumë me rake, ti je të pëtë në Naniku, që ta të gjova zërin, pirë. Të lutëm, pirë. Më në na ka qarë që tjetër për ty, pirë. Ka që vjetë 14 vjetë të bëftë të mabi kur pa. A bjerë, të rjetë ka qanë në në bjerë, Besnik të lutet në në. Dhe qita të në në nuk do të gjykoj, kur bjerë. Ma. Ke urdhërot të pëftë në në. Ma, përja Allah që më shënë këmë në bëllë, ma. Të pëftë në në, Allah të bjerë. Të pëftë mabi kur pa. Do vini, go. Allah të bjerë që më shënë, Allah të zëtë. Të pëftë në në bjerë. Ndë njëherë e gjen vetën prej të hijes së dyshimit, ku çdo ditë që kalon kthehet në një heshtje rëngjese,
që të pushton çdo sekondë, çdo hap që ti ndjek. Më pas, kujtime të pajetuara e ndjenja të forta për një person të shtrenjtë që ti nuk patë fatin ta njohësh kurrë. Një familje ndiku, i braktisur në një moshfare të vogël, është edhe kujtim Allkurti, që prej 36 vjetësh numëron ditët që ikin, pa ndjerë një herë të vetë me ndjesinë që ka përshafimin grotin nënës. Jam braktisur nga nëna biologjike. Dhe kam netur, nuk e di për sa kohë kam netur në maternitet, pastaj kam shku në Befatrov. Aty kam netur për rreth 2 vjetë. Pastaj jam adoptuar nga prindit, nga dy prindër, që banoshin në fshatin Vagumon, komuna Shëndjeq. Në moshën 7 vjeçare, në tutelën e fëmijërisë së zakonshme, i lumtur në krahët e dikujt që e quajti birin e saj, ai do të kuptonte që e gjitha ishte thjesht një fasadë që ndonjëherë do të shironte që të zgjaste përgjithmonë. Frika se mos edhe kjo dashuri e falur do të përfundonte si përshafimi i lënë për gjysmë nënës së tij, ai zgjodhi. Duhet vetëm ta takoj, ta njoh kush është. Ti ndjej aromën e nënës si herë, gjakun tim. Vetëm kaj duhet njoh, asgjë tjetër. Doja të ktheheshim andej dhe të shikonim kush person do të na hynte nga ky tunel. Nëna jote. Si nëna jote. Kujtim. Ka shumë mëjësi më të madhe, që të kesh nënën të ndër biologjike pranë, ta njofësh pas 36 vitesh. Kujtimja Upi, vendlindja Vlorë, mosh aktuale 41 vjeç, ka humbur kontaktet në vitin 2004 në drejtim të Belgjikës. Në vitin 1990, kujtimi largohet me eksodin e këtyre viteve në drejtim të Belgjikës, qëndron 3 vite në Belgjikë dhe në pikërisht në Bruxelles. Atje martohet me një shtetase italiane. Në vitin 2004 do të largohet dhe do të humbte të gjitha kontaktet me familjet, me babain dhe nënën e tij. Në këtë moment e kujtimin e kemi në linjë telefonike, linja numër 1 regjia. Alo. O kujto? Ke mamin sëmur në Itali, vëlla, tek Mira, e ke shumë sëmur. Kujtim, ti nuk ke asnjë informacion për se çfarë mund të jetë bërë me familjen tënde, sepse nuk... Absolutisht arsye, dje, kam pasë në këmë në dje, Vision Plusi, më ka telefonuar, me antë numrit e një që i mipu në Kosovar e ka kaluar, e kupton? Po. E me zimë a dhanë të tretë me dhe plasë, sot aktualisht në dhe në lirë, jam me zinqirin elektronik në këmë. Po jam i lirë, gjysëm i lirë me i Jeni i lirë. Do dhe me qëndër survejimi. Jeni një qëndër survejimi dhe kjo ka qënë dhe arsyja për sëti. Po dhe mas 20 ditë është dalë totalisht i lirë, i kam bëllur komplet halet e mirë. Mirë, rëndësi ka që halet e tua kanë mbaruar dhe që këte e tutje do të lidhesh me familjen tënde. Falenderoj për zemërsi se misionin tuaj. Falenderoj për zemërsi se misionin tuaj.